Përshëndetje, miqtë të sofrës shqiptare. Sot kam sjellë recetën e flis në furrë elektrike, apo ndonkush e njeh si petlla të pshira. Përgatitja bëhet me dy lloje mildrash, përgatitja është e thjeshtë, bëhet shumë e shijshme. Besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shihni videon e vazhdim. Filloj me përgatitjen e brumit të krepave. Morim një enë më të madhe dhe në të hedhim 200 gram me mill grumbi, apo 8 lugë gjelle në qovë se nuk keni me qka t'i matni. Shtojmë të kena, shtojmë 100 gram me mill misri apo të kolomoj, gjithashtu në qovë se në që s'keni me qka t'a matni, dhe këtë jashtoni 4 lugë gjelle të mbushura plot. Shtojmë një lugë të gjellës jo të mbushur plot me krep, dhe kështu me një tel kuzhine e përzim mirë masën. Shtojmë 500 ml me qumësht, 3 vez dhe një lugë gjellë me vaj. Dhe masën e përzi mirë e mirë gjersa ta fitoj një masë homogjene. Kemi fituar një masë homogjene. Në qovë se fitoni një loj qullit, kështu si kuron pak më i trash, atëherë do e holoni në onë të ujtë thartë, ja hedhni një gotë të qajit, 110 ml shë me ujtë thartë. Qovë se nuk keni ujtë thartë, mund të shtoni ujtë të thjeshtë, mirë po me ujtë të thartë, rezultati i krepave dhe tjetë shumë i mirë. Kështu me përzim dhe qullë është gati. Ta shfilloj me përgjimin e palaçinkave apo krepave. Morim një tigan të lloji që është për krepa apo palaçinka, e vendosim në zjarr në një temperaturë pak më të lartë se të mesmja, dhe kështu pak, vetëm se me brush, e lisi për faqen e tigonit, shumë pak, dhe e lam pak që të nxehet tigonit, i kon rreth një minuti, më pas dhe kaloj brumin. Vaj është nxehur mirë, ta shfillojmë që të kalojmë brumin, tigoni është me numër 26 dhe është mjaftushëm kështu një lugë apo një garushde me brum apo me qullë. Shtroj dhe kështu e përhapi mirë në për tigan gjithë brumin që të merë formën e tiganit, dhe vendosim për sëri në zjarë tiganin dhe loj rrëth një minuti, një minuti gjysmë në këtë temperatur që të fërgohet mirë palaçinka apo krepi nga njëra anë. Është pjekur mirë nga njëra anë, atëherë me një shpatull kuzhine e kthejmë nga ana tjetër, vetëm se duhet që të sigurohemi mirë që të jetë e pjekur mirë, sepse kur të bëjmë rrokullicën mund të coptohet dhe të dështoj krepi apo palaçinka, dhe kështu edhe nga ana tjetër e përgujmë për një minut apo një minut e gjysmë. Palaçinka apo krepi është pjekur dhe nga ana tjetër dhe largujmë nga zjarri. Ta shtigonin për sëri e lyjmë kështu me pak vaj, më onë brushës, dhe shtojmë nga qulli. Në mënyrën e njëjtë, bëjmë përgjimin e gjithë krepave, shtu nga një lukë me qullë është mjaftushëm për këto dimensionet të tigonit, vetëm se përhapim kështu duke lëviz tigonit, dhe vendosim në zjarë, në fillim e pjekim nga njëra anë apo e fërkojmë, për një minut e gjysë më pas e kthejmë nga ana tjetër dhe mënyra e njëjtë vazhdon tutje. Pasi kemi bërë përgjimin e krepave, gjithsej unë nga jo mos me këto dimensione kam fitu dikon rrëth 13 krepa, qovë se e përgaditni në një tigan më të madhë, atëherë do përfitoni pak më pak, por në qovë se përgaditni për më shumë persona, atëherë vetëm se shtoni mosat. Ta shpërgadisim masën për lyrjen e krepave apo të flis, në një enë hedhim 2 vez,
Shtojmë 250 ml me jogurt, dhalt, apo në vendin ku jetoni ju në qovë se nuk mund të gjeni jogurt, do shtoni kos, e mini kosin dhe vetëm pak e përzimi me uje holoni dhe do ja shtoni. Shtojmë dikun rrëth 40 ml me vaj, apo 3 lukë gjele, 200 gram me oj kosi, 350 gram gjallë të freskët, të cilin e kam blerë në market, në qovë se përgadit një vetë, mund që ta hedhni, gjallë i posa përgaditur është, nuk është i kriposur. Mund të përdorni dhe gjallë të butë në mungesë të këtij lloji gjallët apo gjiz, në varet se si e doni. Dhe ja shtojmë pak krip. Kripën gjithmonë ja shtoni sipas dëshirës. Dhe masën kështu me një tel kuzhine dhe rrahi mirë, gjerisa ta fitojmë një mos homogjene. Kam fitu një masë homogjene, kështu me tel kuzhine më letë bëhet përzirja, e morim tash një tepsinjë në dimenzion të tigonit, me numër 26 shtepsia, në të cilën kam vendosur letër përpjekje, dhe letërën përpjekje kam prerë pak më shumë se rrath e tepsinjës dikun të dole rrath 1 cm jashtë tepsinjës, dhe filloj që t'i shtrojmë krejpat apo palaqinkat. Në fillim vetëm pak hedhim nga masa, kështu, në fund të tepsis, dhe fillojmë që të shtrojmë krejpat. Vendosim një krep, hedhim nga masa e përgaditur, kështu një lukë, besoj se është mjaftueshëm për se cilin rend, të flijës, vazhdojmë tutje me të gjitha dhe projmë në mënyrën e një. Vërtejt bëtë shumë e shishme, ja vlen me provu këtë vli. Përgaditja është e thjesht, pa lodhje, për a gjitha të mutra të cilët nuk kanë ambient, ja shtëpis për përgaditje, kjo lloj fli është ideale që të përgaditet dhe ju largon kjefin e flis dhe bëhet e shishme dhe lehtë për përgaditje. Shtojmë mënyra jetë, vazhdojmë tutje, gjeri sa të hargjojmë gjithë krejpat. Kemi arritur gjeri tek fundit lista, shmosën e ngelur ja hedhin të tërën sipër. Shto? Dhe përhapim. Munduhem dhe nga qoshet të kaloje masa. Pro letra pa tjetër duhet jetë më e madhe se si që shifni ajo vetëm se zvoglohet duke i kaluar krepat dhe duhet që të vi deri tek përputhet deri tek qoshet e tepsis dhe flia është gati për pjekje. Gjatë përgaditjes e kam dhe furrën në 220 gradë dhe na temperaturë dhe pjekje rrët 25 minutave. Flijen e kam largu nga furra, ko një aromë jashtë zakonisht të mirë, e lojmë që të ftohet dhe është gati për konsumim. Flia është ftohur pak, ta largojmë nga tepsinja, t'ja largojmë letrën për pjike, do e kaloj kështu në dras, vetëm e kthej tepsinjën nga ona tjetër, dhe kështu shumë let i largohet letra, ja pro ka dol flia shumë shumë mirë,
Ta ndojmë një pjesë dhe ta shihni se si ka dalë. Vërtet ka dalë shumë shumë i mirë. Dhe pomja dhe shija besoj se s'ka formi lungu, sepse ka një arumë jashtëzakonisht të mirë. Ta largojmë një pjesë dhe ta shihni se si ka dalë. Vërtet ka dalë shumë shumë i mirë. Ja dhe si duket, gjithë ju motra që përgatisni në këtë mënyrë pli me dy lloje mirrash në shporetin elektrik, ju bëft mirë, vinë beqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.